Já havia muita? Oh, Allah! Veia, tios, se nós batimos bem na rata, se não for coisa uma ter? Só me poupa se estou aí depois de dia de manhã. Põe nisso nós, aí na rata. Allah, eu tenho creminho, sabão, sabão, põe em mim, um, dois, três números, se tiver. Ah, mas que se fosse me bleni, posso dar-me duas. É, uma e eu, pode estar-te calzei. Não. Uma e o morto e eu, se como dito, me chegou, cá duas na precaução. Põe o morto e eu, se não era, e disse como para cá-te suíminha, está a ter? Ela me queria dar-lhe fiolhas, me queria dar-lhe bisnica, ela disse é mole, mole, nem mir. Pois está eu morto eu. Por não ir-se a se chaor, por causa da direita, ele é manha, me chegou, e eu já tristou. Já vim, falei-me, se tem que ir a hora, pô, não se não passa cá para suíminha, se eu não é chola, se estás, cá para suíminha. É, vai, que era dito. E eu para te chuchar, vó. Hade-me, hade-me, hade-me. Está aqui, que tu? Que tu, pô. Një bek që më thove që i li be bek, kam një bek që i kina murit vetë. Po për shërë, edhe kemi edha, dhi, kinja, tash për vitrit, onë kina... Ja, ja, kësi, ja, si, ngëm, këta, po të kalëcej dva cërë janë këta mjesë në përdhëm. E kësha morë me bo nëj dorë, kështu për qef për vitrit. Martini, kur janë për vitrit, mi asit në vatë? Ha, mi që da shami një resene, e kësha morë një a dyja, mi pje, kështu mi në Bik, të ma. Mi që bip, qërë e farë biki. Këto bikin e këna rritë vetë, është bio. Ky është me kryp, edhe veç ka hongë në kalamës, edhe jo orëm tëndë. Jo do honën që i binë me koncentrota me më thotash. A përthu, ha? Ta mangë kjo është që shki qefti me hongë, me që shki thuti, me rëmujës, që shki thuti. Barkë s'paska. Barkë s'ko hitë. Që kjo për më interesën. Ka ku, ka, to ka ka i rëpë, kështu. Na shta ti thu pse që është tek po unë kësha po sjepër me po ma mirë, a mund ma qëtë jashtë aty me ma lillë. Po, mi gjabib, që shjo. Ta këshiri. Që shjo, po pse jo. A? Këshiri, pse jo. Hajtë po dalë në qitë ma jashtë, që jashtë shijet ma mirë. Mos po tutët, kjo, dilë ti pa problem të bërë. Po, qashtë. Ja, këshiri jashtë unë, gjonja kur delë jashtë këtë më rëshatë. O, të mashtruj në në, o, mi Tu gjori ma që mu buje mune. O, Allah, na ves me halal, o, mi gjabib, na ves me halal. Po që ta allo, po thëm, ma halal me qit jashtë edhe për ty edhe për mu. Hajde, bismillah, hajde, bismillah. E, o, e, kam shiri që dirë se për në del. Hajde, bismillah, idhë mësut të hëtë, hajde, bismillah, hajde, bismillah. Hajde, bismillah. Hajde, bismillah, hajde, bismillah. Hajde, tarak. Hajde, bismillah. Hajde, tarak, hajde, tarak. O, së nejta më rana une me qit jashtë bu. Hajde, bismillah, hajde, hajde, A ti me anë ati grojë? Hajde, hinë graj pak, dilë që rinë në gjabit. E gjojë ju më rritë të bunë. Hitë më së tëtë. Hajde, të rakë, hajde. Hajde, bismillah, hajde, bismillah. Hajde, bismillah. Hajde, bismillah. Hajde, bismillah. Qërë mi gjabit, qërë. A, mashallah, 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 mashallah. Qërë që fa molli. A, pa, pa. O, mi gjabit, unë të tashë që për malë mëse këqyrë, s'kisha e këqyrë. Sa kilo është i vëmirë me orë kë? Mi gjabim, kë 500-550. Po thua? 550 po kam qef mi bërës. Po na e modë, mindesh e modë, mindesh këtërëm. Sa këtërëm, sa me kilo ma këshëllëm? Mi gjabim, këtërëm e talon 2000 euro. A? Këtërëm 2000. Me kilo 380. Qyshbe, a me qyshtu me bogla me keta, a i të thonë veç me e kikurën? Jo, jo, qyshtu, qyshtu, qyshtu është. Juuu, juuu, 2000 euro nësë qëmë të bletë golf shtaqë. Mi gjabib, dash me hongurë mishtë mirë. Veç kjo e fartaroki, veç kjo e fartaroki. Pësha, pësha, ngëmë. Ty të kemi një anë, ti e kemi dishka. A? Ti e kemi dishka. Sa me kësheje? Po, ta është një co pëthutit, e usë një të hesë. Qe po të kalëzaj? Unë me t'i dhonë 1200 evra. Jo, mi gjabib hajgore, më zbëmë se ne këne rritë, këna mojtë. Ja, shumë të bajgore, pazori Allah. Mi gjabib, t'i s'pas këdojnë pazorë, për më duke se një 4-5. A ti e mjë, unë që më thë, 2000? Po, jo, mi gjabib, a më t'i s'pas këdojnë pazorë se një 4-5, më duke. Ja, dal, dal. Ja, tybe. Shakojnë unë. Ja, tybe. Ja, dal. A e dojnë më frik? Jëm dollu, bo jëm dollu, në të këm dollu, këm këshirë, po të qyshë në pazorit, fërt nuk më nuk asë e une. Fëll, ta mund që jo hoki, ta përim, e lona një në lëkur. Vjen doktore e këqyrë, këta veç pa, vjen doktore e këqyrë. Pse kur zijet kës këgolle? Jo kur zijet, po mas por e kontrolon doktore. Aha. A qëfar gjendje është, a gjendjet mi e ju, i do veç me prejnë. O, kur t'in ka zanë rokin me po si i këtë. Jo, mi gjabi, zbamë në. Zgatë që dur. Par me kille botit. As ka ti, as ka unë mës me të shkirë. Mas mirë t'ja me kille. Njështë të hajë.
Ai lekuft. A? Po rënë pash. Për një 70? Jo, një 70, 30, jo 70. Ja, një 70. Ja, vimos Bregor një 70. Unë kishte 30 po thu. Një 70, po një 70 ku kom pa para lutë o Mijabib. A ke bën halla që erdha çita punë? Ne më me shtim rana se pas kom pazar. Jo, vetë shtim bikin, po a ke dol pazar më frik? Pilutë tek Nina, ke dol pazar? Hej, kum dol bace, hej pazore vjemon. Ani bacani ju ti, mo lut ki drejt. Shku as pas kom pazar. Ku Mijabib? Ti u shki qefte. Nuk na rrit o Mijabib. Pa disa sona, sot azia. Nuk kam mos sku këtu ner. Amal një herë që duhet të mos. Mijabib, fol me ble, mos fol me zozo. Me ble. Se vallahi kena hik dhe se kena rrit. Edhe muni më nai pagu. O kry. Dy rrap. Jo, për Mijabib, jo për Mijabib, po sa për ki dy, o Mijabib. Unë po them që s'pas ke dalë në pazar ti hapet po thuaj si dy. Ti fol çati o koma ku shkon ne? Jo dohon dy, nuk është i dyve. Nuk është biki i dyve. Qëra? Po s'jam të shku, mirë. Unë matematikën e di mirë. Ka 2 euro, a tha 500 kilo e ka. 500, 550, e mod mina. 550, bëj 1100. Ka 2 euro? Po te. Po Mijabib. Që, në gjerë, di këtë anë kam. Qëre Mijabib, ku e kam unë në thërturën? Që ku kam thërturën? Bimi ti ka 2 gjys, unë i ti merë me kamion. Ma? Na me shliper, bimi, o Mijabib. Ma? Shka mjetë mu? Sa dush. A? Unë i ti, ka 2 gjys, po ti paguj. Ti ka 2 mere, ku ka ti ku shkoni mere ti, unë i ka 2 gjys, po ti paguj. Po Mijabib, unë me kamion i bi. Bika bi me kamion. Mi po porët o bacët, mi po porët ma epti. 1200, ma shumë nuk asë. O, Mijabib. Largin, o, Mijabib. O, largin, o, Mijabib. Largin. Këtë shyre edhe një herë dhe. Po Mijabib, po veç këtyre, veç këtyre veç faku ka ka, veç këtyre faku ka ka. Pesho, pesho. Veç këtyre faku ka ka. Pesho, edhe peshijet. Po dhe mu, kjo nuk ka malë Serbijës. Kjo malë i uni. E di o bacë. Mall kush ka urrit, nuk ka ky mall i Serbisë, nuk ka çfarë të thonë domolli. Çse duni? Hiç kanë kush kujt, hiç kanë kush kujt më tani. Hiç kanë kush kujt. Vall halon për gojën shkoj ka, kështu po bëllë fat çofë pas ka. Shtrajt be, shumë pas ka hip xhonja. Edhe një sen, për me bo pazor. A ki porën në dur. A ki porën në dur, një hen në ke bo ka pak do nësina do fërt knasht, a ki porën në dur, se vëllo i në hikë dhe se në rritë. A më ngam, me pasport për veti, une. Nuk isha shty në pazar se kësha zhali. Po e kom për vlatë temin. E për to shty në unë e se... A Martini po dhimi tha? A, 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 Ta ta e kom, se më pas kom për viti, edhe 3.000 kësha pagu s'ka gojle. A ma e kom për to, po kom qef me gzu kër vjen, tash edhe një dyro vjen. Dash me gzu vlohen, me reqito, bik pa kok kër dhjomit, kok kër dhjomit s'ko hit. Sa thaj? Hiq kok kër dhjomit s'ko. Sa thaj? Këtërëm ma me kjil. Këtërëm, këtërëm, se me kjil po me qu me morë. Këtërëm, 2.000 po kem qef mja morë, ti fojt unë e sa di dash një fjoll, ti shka fulja e asë është fjoll. Hiq Për Martinin e kom. Gjashta, na, shta unë e ku ti prupa. A me ta prej unë e këtu tërture, e me ta kontrolu mjike, e me ta vullus, e me ta mollë kur që shduhet, a e prej në ti vetë, në për orë që kishen, në për lësje, në për shije, në për poshtet zeza, gjysa, bogle, me hongë, gjysa... Ja nga më spodu me metas një shenjë. E ndash me metas një shenjë, e prej në këtu, e prej në këtu, e rri, jep një lonë një natë një kur, vjen njësër me në gjas mjike kontrolon, qëfar gjendje ka, ta ep një letër mjike që është gjendjet mirë, edhe tani e prej me rrypuj, ndështë do me tërë, nëse do me bo së gjukë, nëse do me bo krejt, na tani këtu t'i bojnë a krejt. Me tërë edhe së gjukë. Kësi të lakë s'kom qef. E mirë, edhe me te edhe me së gjukë në krejt i punë. E krypusi, e lonë në një kryp, e lonë këmurët të që kim, edhe ti kemi orë, kemi morë hazër vishter. Jo, ti ma hek për mishit, ma borë rypa rypa. Mu. Edhe së gjusëmi, ma bënë. Une e tireve, e në reqi. A u kry, të shpija e tire une vetë. Kom qef vetë me tire. Nëse dënë të me fura atë unë, në kemi fura atë i personisa për këtë punë. Në 20 vjetë dhe bojmë këtë punë, ta tijen mi mirë. Lipë, shtrajtë të bëtë. U Mijabib, qëre, për hotër tonën, që e konë edhe një ake morë dhenë, krejta të shërbin me, për t'i bëj papore, i ki papore. Ti hazër, kemi morë dhe honën me që shmim bikit, a e bojnë a pazonë, a mu gë mu, veç për punë të porë mu më garantur një, a mjetë dhe dyshka, edhe dyta... Porë që s'ti bi jone, një besë taj opi, që Martini t'i bjerë, për tojmë të prej,
Atinën t'ja që më shme, në freskëm ja shtinë. Kut, vjen miro bifasime. Martinin, unë e dhe me full me vlohën, vlohën, ko shok Martinin, ata tani asize, pa vetë vlohën, nuk dhe me hinë Martinin. E bojna pa zona, ta ble, prema, tani ata dy miren vesh. Pa u morë vesh me mu, pa u prema, më s'fullin ata dy me zvetin, se s'pë dum me di taj para voktit, po du mja bobi fasi. Mjavim, asi una t'ina besu, asi una, po t'besu ina mo, Allah ile mos në ndjerë mume. Ja. Mos në ndjerë mo të losh. Unë këm gjerë të losh, ha? Po valoj, si na do bashkë nash. Nuk i na do bashkë nash. Na, s'kena se mi... Bashkë pa me hinë hak. Gëmu, s'kena se mi shku të dira, mi li porë të duna. S'ka me t'arë puna me orë të dira heq. E, qashtë, do në, s'kam që me orë të dira, mi t'i li porë. Jo, bë qëfar dira. Sa po mi ik? Gjabim, unë s'po foli, s'po do t'a po t'i në hapë. Edhe një pëzdejqe, po t'a hiki, edhe kajt ato shërbime për t'i bëj, edhe vishja bashkë hojnë. O kryp, o kryp, të rejtë njërë, o kryp të krymet. Hojnë një pafsh, ta është i figjemi në kasovë, dhe shtinë nana atje, o bomba. E prejnë edhe s'peshtinë e monë në orë heqë, dhejtë peshtinë në kasovërinës. O bomba. O të hongë shë. Hojnë një pafsh. E gëmë, plumë, qa që këtu sene se e kom një qenë shorët mirë. E kom një qenë gora. Mi bënë mishtime në gjithka e qështë. Hitë mi gjemi, s'ka problem. Ti dojnë, ti pastojnë a mirë. Vec i sholla hanë me shlush. Na fok, hebi, qëre për bashkë për të thëmë. E hanë të më të dojnë. Amin, qëre shë për të thëmë. Vëllohi, që di be është me muë. Interesant. Se qësh ma silë, se qësh mbohën punë, se qësh asë. Ka një herë nuk këm, nuk këm asas. Spiecave nuk këm. U më gjemi bëzut, e ka shaktorët s'ki njëri. Val ha, vësë rrën drejtë. Vësë rrën drejtë. Ha? Vësë rrën drejtë. Ka një herë, ka një herë tjë. Bash, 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 bash. Ha? Daj, ka një herë. Pja huq ka pak, po. O, fukar Allah, kjo bat, po duhet, ka një herë. O, lasu, s'ku më që. Ma mija me mojt, me nejtë drejtë, e zut jesë jilë. Se sa u me kështu tani të loshe, me Allah të loshe. Bikja, përshë? Jepu, Allah, jepu. Sa dihet? Vec isha Allah me shnush e me familje. Edhe kur gje Martinit kalëzit që gje morpineve. Po, po, ja, kur ti kalëzit pi uaj... Edhe që i ka sigurt. Ja, nuk dishën edhe aj pare për kalëzit. Ja, u bjen me njëherë. Jo, për ato se kina më gje. O, për ato se kina më gje. Mas t'ila sha unë, aj tjep. Ja, nështë kom s'ka me t'ila sha për mu. Në e kalon edhe dhe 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 Mi gjabib këto. A u kry? Që ashtu? Këqyre në drita të synë. Që kur ta këqysh në drita të synë, të bisënaj. Edhe nga më shëri dirën, që kur vjena i kërset në dirë, se me po me lonë dirën e sa ko këqyre, a vishë kur ti në hëtë rëhëtë drejt më rësët më rana. A u kry? Rë që të këqyre, rëje, sytë, ka otër me mi bo. Nësë më kërë, se jam në zërë. A u kry? Që ashtu? Hongësha. Një në fokë e bi. Ta e kom njënë tjere më sënina. Që është? Në këshyre e vishë pakështë. Oh, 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 oh. E, vë habib, e në fakli. Oh. Në, në. Këshyre e vishë pak kërkone pak. Sësine. Fartë më ka kojtë dajmë, për si këm posë kushtër. Si këm posë rënët. Qeshtë është, a për cikëm, a mo për silë zëti. O, e he ka këtë për shkë gollë, që është. E, dhe këshirë me në shkë është. Bila. Kaka. Të shkë i ka në këtë, gotë ju bo. E mërë Martin, Martin, sa artë këmë thonë dhëtë me ditje me mujtë, që ku të kështë gjënë i mbudhollë. Në këto, kështë me... Që është në gjukën? Në është në gjukë, kabarë. Kështë me të nësë si vjetë me mitë ratë, po? Për është në gjukët. Martin i të japë dykë i së një, në... Qa që i bëllë? Ma shumë s'ka edhe ku me shti? E ma shtrej me që të? Në fo ka jam. Më i vëllaj, laj, halal i kruf. Nuk është një shumë madha dhe pare të hullja ka lajo nuk e gji a i thash për ma halalaja e ma ka bon halalaj qëshja po ma qëshja qëra e fa mirë vizhva lohi së më ka raj qëshë më tha qashtu pi oh shti të dojke vetë bi që ka të shathike në roke më shi një që gjirë
nuk kam qef me marrë erë mu mishi. Si të merë erë mu, nuk ka si. Dash në të bje burë, dash në të bëhet 4 metra, dash në të bëhet minus 4 letë, unë e kam në shkanëzirë në thjetë. Kanë mu gëzoa, zëtë, si kam kanëzo kërkujnë. Si kam kazu se thëjsh, aj qa baj befasia, adhe se kanë qef tash, adhe fundi vitit, adhe, ja vjena i kur zhjene. Që, kë kur sosh në bërë? Hinë mrena, kanë qef me flenjë, kam kazu kë. Vëpë të bibë! Me shku mi hinë mrena, tot në e gjojnë, zhim, zhim e minën me, si. A i vla, vla, po njëri ma mirë është me bazon. Vëpë të bibë! E minjo! Ka dalë desh, a i gërën. Vëpë të bibë! Vëpë të bibë! Vëpë të bibë! Ku dërëshë? Sërshë babakia, sërshë të heshë, vishë me thirë në telefon. Po s'ka mas telefon t'inë. Me një mrena më. Vëpë të bibë! Oh, më zonë. Dirë mërë thongër dërëshë tash, mos. Oh, ka jam oj, tash, he bacë. Vëpë të bibë! Hadë, hadë! A vlo dhe mërë? A je mirë? A je mirë? O, rëjë më shumë qafë, më shumë qafë, më shumë qafë, më lakë, më lakë, më lakë, më lakë, më lakë, më lakë, së më lakë. Jo, më shumë qafë. Mo, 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 se më konë, se du mu i ditë se më konë këtë. O, ti e konë, bre, mo, Martin, mo. Se më shko, mo? Ha? Ha? A vlo dhe mërë? Këtë më poshë shumë të drejë. Pane, me himra në ka pak, mos vetë ashtë Kërqyrë si jena. Këtë familja rotë, jena në kanë gjitë një grep. Ishtë grep, i kësë, mësë vetë, nuk kanë kopë të i, mësë vetë. Vetë po dollë, me dollë, me drejtu, dësarë nga prabarë. Se së përmujnë asë minja, asë gruja. Unë e gjë, thira në telefon, thë mirë, jena është nëshim. A, va, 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 va. Që temperaturë, që temperaturë. 43 pra me këmë posë. Këmë shti i fyshikë, për masë. Të lavojsh, sa? Ha, që? A? A ta vishë për të njërësin. Ku ka grip i kesh, a? Ha, papa. A në marrë me arme e propo, në mi... Pas i se virusi. Ha, da po hinë... Ja, ja, ma vësh, i marrë! Pse? Jo, ma, ma. Pse? Ja, mrena, ja. Me s'i mrena. Nga, me s'i asë aty, në shpi, asë këtu të shupa. Shushme, me s'i mrena, po njera pi zitra, era mi u gëzuta, është dojnë, i kam pru dësajnë për fëmije, për sënë, e minës, dishka i kam pru, fëmive, ju kam pru dishka dhe qikulladë dhe sënë. A njami mu, unë njavi ja. Ti me s'himrana, nga më shafat thamë. Një kofë me pika marë pi zistrë, më s'himrana, ti ajo të të dhimët një kofë më mashita. O, tëm, asi. Qështëm? Po thamë, smu, ti jena kitë rotë, po t'ka dhe drejtë. A, va, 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 flau ka në dullë. E une po dhëtë minet gotë, ishë fëretit me shti drotësota me qukë, fjokën për pjetë me tirë. Me mundëzi se marum, po t'ka dhe drejtë. Kujshola se, ma diktu mi ishin se ma zvetë. Jem të marrë vesh, ku zhonë shko. Ma ca bim? Thëmë. Qysh për thëmë? Për thëmë. Rëj pat na, Kësi. Jo, sa pa dijsh? Ne kanë bo analizat, mjek. Po? Qe ka qe bakterje ke shumë nërë. O? E përbarë. E ish një farë smungë, një farë virusi, që i haj me të taj. Masane në së gjuki, zurë atrosh, zurë. Në u kanë oj, në u kanë fry qe, ko që kasë në u kanë bo. Ishtë një farë smuje me zërë, me bubrik, me edhe në gjikë në okazon, po t'ka dhe drejtë. Shë shmarë që ka, ka marë pi zërë, mos mihime e pi i kofët. Tekse në tim, shparjeti ka një herë, po t'ka dhe drejtë, i sholla nuk merë tim se nuk më hohët me kësi ku ti muët. Pa të sabip ti t'pasalon, a ke pas temperaturën se për mdo këtë pasabab po dollë. Temperaturën? Shka të folë së gjokë i mi shetera, më ty mi, i sholla së merë tim, shka ja, të folë? Ja, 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 po du Që ka është bakterje tash, nuk thash më shiterë. E tash përthu mësë mi hi, unë mësë mu infektu, a shka? Po që ta dhe e këllë mobe, Martin, se infektu është për veti, masën e e kime shku zhvitë. Shë, e nuk e kopi, e dhe putu, ta putu. Ani, hajë, po him në shumë, po rrim në shumë. Ja, ma, këtë është bënë hitë! Po, ja. Ja, kuku! Ja, ma, i... Ma, bakë që tu është e kërë sëri! Kosh? Gripi që flanë të rrim, atë virusi kërë sëri. Po, te a, thonë shpima e kina... Jënë kon mjek kërë spitali. Po? Me asë e mbëllon të aj, aj, aj! Edhe ka një këtu më ka thonë që tu është aja kryesurja. Që është më kryesurja? Që ka jamo, vëllohi! Me në marë qimë të pimë ka i ka... Kamë atë! Rëmë ca bitë! Te... Ska më bërë mërë shka dreshë i ki? Që më shemi smotë pa, të reputur të apëta në gjestë dhe ty. Ha, marë, të në zarje.
Fane, atë shkojmë himrena. Jam rana jam. Ja, smrana s'ban. Se bën s'ban. Nuk bën martë. Si s'ban fai flamët, hamo me çka ke pru këtu, çe veç. Do çikullada do 20 euro aty djalit vogël, 20 djalit mall. Kanë 20? Për Emilin, po. As pa 50 çani, faleminderit, faleminderit. A janë kuçullada zhvicën se ti kanë arritur në aeroport që janë zhvicër. Apo hi rana, apo hi martë. Ha? Apo hi rana. Ku bëhen? Mo mo, ja vasi, vasi. Mo martë, mo. Ose vallohi nuk bën. Mo martë se pak sa çilmi. Po ti ai ka domën për zonë më shumë për josh tash ka. Ha? Jo prej ngëm, që shë pa të thamë? Vishë edhe 3 ditë bënë sobër. Te të më tirë, te në hekit flomë. Si të në hekit unë vetë thiri. Ngëm shë pa të thamë. 3 ditë pëthu? Edhe 3 ditë. Musë marë me hishtë në? Pu, që tu? E, edhe një 4 ditë të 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 tirë së gjukën. Harkoft. Edhe 3 ditë? Në shafitën, jo marë edhe 3 ditë unë shkoj në ikon rri edhe 3 ditë, po edhe me ta... Se, për ty e këm valoj. Ne po më ta nxitë që kjo krep, që kjo flonë. Ani, ani. Më zvetë. Ani, ba një të fala pra fmive, ba një të fala e minës. Ma bën halal që së... Jo, a, halal. Jo mërë halal të kuftë. Që kjo më dashtë? Halal të kuftë. Halal më bënë se s'kom qefti edin. Jo mërë halal të kuftë. Ha plavë jenë. Ishola jo kalonë. Ishola. Si na shumë komi që u këtë rëpë të asin në spitale edhe njëherë me këshyrë e në ka pakarësia e. Që banë ma mirë që ase hadë ti, e bim ka i konfet e unë, që aty s'kon... Po, të ti pu, të ti pu. A? Pu, apë manin i erën e tymi ta? Po, ja. Ha? Po, se pe këtë tymi, po du të minet. Se më ka di zonë? Me drot thota mas. Hajt, Martin! Hajt! Hajt, që është pakarësia e vani me ti? Mirë. Apo mërzit një aty? Hajt se shimin. Apo lëvës, hajt, a ki me najtis? Po, jam një dy javë tërë, dhe në fotë njëtë jam këto për pjesë. Pas, ke pas. Tre ditë kur të bohën të erët. E! Tre ditë kur të bohën. Mi e kena ka thonë na heket kjo, farflome dhe të Po. Ani i sholla jo kalën, i sholla bani ma mire, i sholla. Ako mora vesh me kalëzo drejt, ma dhe onë dhe onë, zishka thë kjo si e së gjukë, jo mishë, jo Vish me mlon me himrena, su mla, vish i sholla, zotit, nuk e ka qitë gruja, i ka thonë gruja mustasho atë gërnash mrena, se e ko gru në ko kuder, e minja, e dione, nga anti ka orë në e konata, i ka orë në e bajxanaka në e kosh këtu, e i thot, jërë, me se s'ka me lip, të ka orë Martini, mos e le me lip. Ma, marja zotit, mos me lon vlon marë me himrena, orë pizis, rëdreshe, hangrë. Nese, kanë rudu jo, ja, ja, na që, ja, na që, në zitër, halo e mojmë një një tjetër, ja, ja, na halo e mojmë. Shkaj, pështu, dajmë kur t'i kom punë të tikë pështaj. Hej, pa pështu, pëse zemrame, shka të përëpsi ta unë ty? Valla, o sa vi, haruve. Haruve, që shpe, pështu këtu në zonë për pak mishin, ha, së të kështu, ju kështu më këtu loda, e së di shka tha një kanizetera, sen, mëni, pa gujë më jurën, më si harë gjënë flipira. A u kry? A kry. E, haqka. Oh, pështu, va, na fok, hebi. Dajmë kur t'i kom punë, të t'i kësë kom ka e mojë. Gjëqysh e kom një menet këfil. Shpiki t'i shka e në zirëme. Su gjuk, o, su gjuk. Ti e po vajem, këto me këshyri më ishë në tërë. Ta këshyri, shë i kosanët. A kështë kjo shpija mi qësë bivre? Po më duket po mërë po se kjo dhe shpijen ta në rënë. O, mi qa biv! O, mi qa biv! O, haja! Hajde shko, hajde dhe pak. O, po që shë? Dal, dal, hajde bërë më bërë, se kam kërkuj. Dhe që më kanë halë këj bërë, dal me ftyrë qëllë, daj më në. Hajde bërë. Po më tjetë, a jesh nërsi? A je mirë? Allah e mirë, te në kry, sabam, sabapu një e minë, një, dë, tre numër jena që që. Po, a po lëllës? A u mu bo me një mirë, por të që thosë, kam... Që të pare, bre, mi qa bip, një farbiki që ke morë, ke pos me dhonë par një ditë, vadje ka loj, që ke puna? Bacu në bik ku morë, po? Oshte vërte që ku morë, e kom pre, e kom terë, Me hongër kështu në kom hongër, se në hongë ka pak edhe tërshia dhe gjizë e përzime, dhe nuk hongë veç mishë se të të në kropit mi, a ma është puna ty s'pët një. S'pët di ku shie. O, mi Gjabib, që s'pët një mu? Ja, s'pët një. Ti nëmet Martinit, i orë të unë, vlovi ta ka dhoni bikë vërësi, i orë të ke morë nëmet Martinit. Po, s'pët rajë. S'rajëne, e vërtit të që kumë nëmet vlavi. Po, a mu ju të ti, ty s'pët një, ku shiti, që rëbatë që pëtë tëmë. Nga mirë, ja ngëm se është keq me orë plokin me mështu para dyrëve. Batë, ju më keni diktu që ju në kom pore, kom vlavi në Zhvicër, edhe nuk i vetë mi ti. 2-3 vetë, në ditën kanë orë të më lypore mu,
Am, hajo, më në qitë haraqa. O, mi gjaviv, a ke mor një dik dzita? E, ku mor, për ju të ti. Ka dalë shua, këtë vloha ke mor, a je jimi është nga muhe. A i një bashka dom? Po, a vloha kja? Po, vloha kam. Për një ma? Në një, dhita. Po, qështë të kalë zoba, se koko, në kështë të korit. Ma e mira, që shia. Apo, për në shka. Apo, lëvës. Po, mire, kite. Apo, mërzitës. Po, po. Qështë po pakartë e shëqërë që se ke, ke lip shpijen, sa dhe shpijen ta këshëmë dhonë. E di qa që kom besënë. Po, kresore për qatë bëke, qatë pore, kur për mëjë eh? Qatë pore, për gjabim. Cilat pore? Qime cilat pore, po pore të bikët dhe qy cilat pore, e gore vëmë më shka. Pse së orë, në dhe qëtu? Gëmë, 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 unë e kom lëmë punën atje, edhe e mërë me kërpi atje, e kom botën këtu, tonë këtë kërë këmë hup, edhe plus po thu, a jete, as jete, a jeni bashka. Po, një pronori, unë i marë porë, të omi gjabi i pëqysh. Ti me ato pazore ke bo, vëllë. E, a ke bo? Po, e këmë bo sraj, te këtë në desh. A e ke morë në mëtë Martinit? E këmë morë në mëtë. A e ke thonë që i soku, nësa se shok i soku të është, edhe ti ka thonë qatë... A i sakë s'kena përmenë, asë në asë. Ani, ke mundë, s'ke përmba, vëllë, të ka thonë. E qaj vloja mon, qaj vloja mon. Ani, po, a si një edhe qështë. Edhe, qërmi qapip, ti mund një shumë mirë. Po, po ta shpedi, ja, ta shpedi për tja, se edhe njëherë të kumorë. A të rëmë mëna? Ha, qashtë se për mbje që farë buba. Qërmi qapip, s'ki fajti. Edhe njëherë ku këna pas pakarcuj mirë, e ti, këni nëjë fjollë, po edhe une, ju këm nëjë. Anani, se se ki ka laj, unë i këm fojtë. Pse? Po që ta këm dhonë. Po na me të Martini të ke morë, po shëqishtë të ke morë shpërë. Po edhe une vëllohi s'ku mëraj kur gjo. Dë gjo, Mishabi, ti më shem shkurtse punë. Po dhe shkurtse, edhe une ku morë na me të lavit e ku morë, se ku morë na me të temi. Mi shumë. Ku më thonë porët e aji tje, pish po të mja bo surprizni. Mi shumë, e kur për mja pësë të porët, se shak e po me vëllohi shpërë. Shka me të thonë une, o të gjolla ke full mirë me vëllohin tanë. Une ku më thonë ku dje Martini tje, po une veç që ku më posë mollin me qunë shpe. Porët e jep Martini, shka shdi pse ke orë të unë, une ha. Vlovi jam fa ty ta ka dhonë, po më mirë po ka dhonë që Vlovi Martinit e nëse s'ka mund t'jep Martini, po nëjse në regull jena, unë e kam punë me Martini. U krikë. Po, kur t'vjena e sëso këtu? Ski faj. Nuk o këtu, alo s'ka orë pizvisës? Jo, do jo, s'ka orë pizvisës, ani se thrasu në to mirë në vesh me to kryesoria, po në menuva që që si buri se pijep porët, po nëjse s'o që përshë. Boni shkat boni, mu më së më përzini këtë meselë. Më shumë qëtë një plesnit punë, se vëllë është kam qëtë. E ke honër bikon, e ke honër mishin, e ka qëtë kanon vëllë. Pa të kalë dhe pi ohë shtitë rokeve. Unë e ty zemër, mësë me posë punë me ty, vishë edhe një 50 që ta kësha dhonë, mësë më ke mashtru, edhe me hejtë, vishë mësë me posë punë me ty. Për me? Po, për vëllë. A ki qëtë? Po, kom, so pëtëm. Sa dukë shumë? I merë vëllë ati, hec, hec. Ami? Hec, le, le. Unë e bocit, sti atë tim. Nale bërë, nale pëse po gutë është këktale, ba sopë, qëre. Në shumë puni ka mundë, nësa dini urzu për dorë dhe sopë, bum, karo me zglëpë të përmas, u unë, ka nejt ka përshu, edhe u që ka hekë. Së kam kohë më morë me ti. A të thoni 50 që? Po taj e 50 që që morë me dhe me dhone. Po ti vetë fosë të lypa, ba të balohë. Mi ki 2000 euro bërë. Se kam zanot me lypën. Kusht të mjep trenin me madhon me prugë e këthej që i nga bërë. O, mi qabim, nga vish pak, po në puna i gëhore me vëllë. Për pakim kom pja mos që për të ka të zeni meselë, mi qëtë pasulli. Po të po s'ki fajtë. Mi dha qilë sa të të thanë zë aeroplonë. Për pakim kom të e njësë. E dhe në mërë e plonë. Qka e kërë në të ke? E mërë të vëllë, e një tanë me të gjitë vërësia, e kështë mërë që të? Në vanë, mërë, në vanë e mërë, që? Hekri ka hypta. Mire kite, mire kite. Mësit ke përësu. Edhe i ke morë në emët Martinit. Po. Apo? Po. Sepse si kështë morë korë. Apo? E tash ti me t'i pazon t'i edhe një 50 që i kështë morë. Bile edhe një 100 që e merë me t'a donë. Po. E di vëlloj. E di që e merë ti. Dhoro ta he di jasë këthehet. Po, po mire. 1 milionerë që t'mishtun ti marë. Ketë kitë ku që hupa. A mo, me dalavere si marën. Po të gjë, e shkajthën kësoj? Me mashtrime nuk du. E kur si e porë, shkajthën kësoj të ju? Që je porët Martini o bacë, edhe se po të rishtuën fëmija, se si mësu kur kështu. Po të je qëfar zutin arruj, vëqë si je porët. E, se une ku morë mollin, ku më thonë Martini t'jep. Që kisha thonë që unë t'jep, bacë me dikë, po me luj për fjollës. Faj, skite. Që të vjetë i ku më bo, ku së më ka orë të dira, qëre. Le, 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 edhe në një qinë që ta kësha dhonë, vishë më zë mashtru ma, hajtë të më thonë, e tjeti kur ti t'japë dhe një dyqenë, se në mëjshë për marë momi të malë për me, unë e di. Po thua? Hajtë më gjabit. Hajtë batë. Hajtë. O po shumë është mirë. Hajtë që dhëtë mirë. Jo dhe në kufë shanjo që i thamë vetë. O batë që batë, vishë pak. Vishë pak o batë. Ha, ha, shka po tash. Para se më përshnit. Ha. Se kom qef që shtonë. Po dhe po. A më unë të kom. Fal. A më bënë halal këtë mungin që i orë të e këtu. O mi qabim.
Qysh, ma ke mor vishin vërësi. Po, apo, po. Ma ke vonu. Oho, ja zhët, të sënon kur. Po të mi mor dhe 100 euro plus kështu. Po më pazdo, po smiro. Bo ma halal o bat, se valo, e kom qëf ma halal. Bo ma halal, a më unë të kom. Gjabim, a kom unë si me më lëmë bilis poko të isë. Bo ma halal, ndash me ta bo halal zhëti, kur je mas moshti. Hajt, bre, hajt, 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 di që shjeti, halal. Apo më lëmë e ta kom halal mishin se pa ta harru atina vlave ti kore murra mi thonë bo ma halal që u lajtë hajt va të mirë meq që është smilash të 100 euro o Martinu o Martina, e kësajdo e Martinu o ja hajde pa e kësajdo mërë burit jo po po ku je me Martin burri ku je o tonga qeta pas ke orda? E, po, ma ka mashe një 2-3 dit. A po, a? Hajde Isaka, je buri fort, si je? A je pangjali? A je mirë? A je krejt? Qish ke kalu? Mirë, nam, kash, mirë pi zotit, a vlodet e? Familjen? Mirë, ka dorë zotit. Qështu që gjithet? Mirë, mirë, mirë. E shen ketë rata shumë shumë. Në pas bibat, a ishën pak pashefë më asë, po, na men, si ishën është mirë. Shek i punë ti? Shushër, shushër. Kajt që shenë? Ata Po kaj dishka? Po të rrët, se me thonë drejten i kam 100 pun me thonë drejten. Po hajtë që do të rrët. Shka ka të rrët? I kam do varë pun. O, pash, sigur. Po më vjenë zërbë me thonë Martin për zote. Zërbë po më vjenë me thonë. Ka dole Isak. Unë e ty jina shok që ishin e kusur vjetë. A jina shok? Po që kjo me Martin. A kena do buken bashk në hajmë. A kena do të mjën e keshën bashk. Pi kresh që kjo. A kena re italian dë bashk ku e përzishin në përbashkis. A o që ashtu? Që ashtu dhe Martin. So her jeshu notën ku kam posë temperatur e së mësha me dollë në punë më zëvendësëshe. Shumë mirë. A o që ashtu? Falendejsh më përkujtë. Unë e ty ja kena me bësht ashtë pësi i këthy ty i boj fort. Unë e ty ja kena me bësht një tjetër të kërë nëjnë ditë kja metit. Që si buri e vallë. Se jena lërgë. Buri madhi. Se jena lërgë. Dashnin. Nuk në lërgë. Një gërbeti. Buri madhi Martin pasha zëftin. Nuk kam shëftu me të ndonë të shka kesh. Rapë se pa të vjenë zërë me thonë Martin. Zërë po vjenë. Zërë. Se o kona i jaraun e jëtëm. A jaraun i jam i jëtëm. I gjabi bre. O kona i ka morë një farviqje. Pes në galon të pare. Së disha me. Valoj po vjenë zërë me Martin po. Tash. A i tha je Martini. Sun kesh e lipa pak paret. Ja s'ka me ja se di qka, ja vjen Martini, e valaj që shtë di shka me pështjeli. Po më vjezon Martin, por zotin... Se une ka marrë pi zitrë para do dite. Po. Une kesh pak të bacabib me nejt, bili po të dosane, ku që latë dosane mi aushu fmive. Po. Po nuk hina mrena se ishin konë smut. A po, a? Po tha hina me gripe nuk um las me hi mrena. O, mosin, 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 tha shatë t'him bilen shupë që atë. Jo, jo, mosin, mosin, zi shka të kejra, së gjokje. Shumë që di, shumë që Martin, një farviqi i në kontëna e ka marrë. E ka blej një farviqi dhe e ka marrë si pasterën me prej. Ha, pasterën? E ka prejte, na, po, e ka prejte, na, e ka nejë që sene. Ta një tha du me bosu gjoka, me shterta, se di shka bërë në shpit vetë o vlonë. Po, po, nejë se mo, po, nejë se mo. E kresoria, shkova mja liporët, Martin. Edhe jo, s'ki kom me jo anek, ne jo, dhesh mi muron një gjenero tjera, ze lemo, që unë me ta pa porët mirë, po kesh ka e, që s'mi dha porët e mija, lemo. Shudit, po, saj, vërësia i smerë, kur, po, ju të më shudit. Valoj, pasha zote, ju të më shudit. Shumire, thoh, pak meret. Se, unë e vloj e kam, po, po, ja, unë e vloj e kam, unë e të mirë, në të keshën, e kërë në kam ku me shumë. Po, ndryshojnë, Martin, po, ndryshojnë, jashtë, 2.000 euro, Mikol. Se? 2.000 euro. Po ti tha vish, tash mos e batalo vërgjit dhe ti si biba. Ma herë tha vish, tash dole në bik. Na qashtu i quim, bik veçaj është, dhe më thonë. Jo mërë 2.000 euro, ajo është ka, është sa, shpija 2.000 euro në kushtu. Ma dhe ka morë, dhe me po që varë, dhe gjem, ki me po. Ja nuk e zhaleta, ja nuk e zhalet. Ja ko shef, a i kur. A për shetë që ti shumë mirë, për dhe në i lozik. Për di shumë mirë, sa i matë mirën e zgjedi. Që tonë dha pëdu një një bëk të madhë zi, rëmëllak të anje e lipë dajke. Ja, dim një zgjedi, ja, dim një zgjedi. Edhe, ma shkurt me vlonë ka bo pazor. Edhe, më s'ki gajle, që shështaj, të pëdi më porët në dore, sanë, më s'ti dhofë shanë, të jepë Martinin, në konfolë me Martinin, Isak, të e dinë për ty, që s'vjallë, që shështaj, më ti, e një mam je vloj, ki, edhe që shtoj. A të vjenë zërë, vishë më shku dhejtë, apo vjetë me mu, dhejtë e dhejra batë zbi, vishë unë e dy fjallë, kam dhe ta? Martin, nëse ti donu në mas një ofë, dhejtë e vi, le, ja, vishë i kam dy fjallë me batë
shumë. Ja, ja, me të mjetë bërgjë, ja. Ate te anë, hanë vesë shimë. Te, ti nevoj mu përzi i sakë, të vishëm për të dira. O bojnë dërë. Unë hi të bacabib, vishë kam një dy fjallë, më të adhëzë vishë, po kam shef me di që shëtë. Hanë mjë shumë. Hadë, hadë, jo marë mos ki dertë, jo marë. Hajde ti. Hadë, isa. Po më kanë 200.000, oj sako! E di për martin ti. Se ka me tërkujnë atë këtë e sajtë përshqip t'yre kamër mu. Mimi, o problem. Po presën. Vëtë cabib! O, mërë të mire, mërë paqë. A vlodë, mërë? Juuu. A mërë në ma mirë, mërë? Te i diku në bu. A? Halo, bashkë në këna mërë vetëm, po mirë. A të kaloj së gjuki, halo? A? Së gjuki e mishë të rëm, a të kaloj, halo? Që këni në e kam tërë? Po, a? Që e kam kry, gotë, tash vishë do të me je, kemë shtinë për kese. A një në... Halo? Halo, a? Se këmë kallë furën. E pëse të përmi... Sabib? A? Ku këtë të tjerë meshë, e së gjokë, a? Ka paku, bo. Po, të e so për vetë. Se për i dorë. Ma shollajtë. Shka me bo dim një së po shtyrit, pa mirë. O! Dole mi ashtë. Kipo, a? Pak edhe akustika për më dërë. Po, po, ja po. Hadë hadë me këtë zonë në këtë dërë. A ki ma shumë të këse, dhe s'to këshë? Këtë s'ma zonëni. O! E lash, kër ta kryu ato, të në edhe këto. Me ti e kejta? Shka me bërë të gjallë tësh. Në shka për dërë, që s'po hadë buka vës me shpeca. Ha? Vës me shpeca s'po hadë. Jo, marë, jo marë ti. Ja marrë ti për më hallë. Shka dollit. Ty beveq jera thash me morë vesh në dy thash atë, ajo kaloj hesh a i një ma mira. Ma mira, po ma mirë të. Hajde, a hajmë rana. A tash mujmë i hi, a? Po. Tash mos e të nëzumë. Tash mos e të nëzumë, a tash mujmë edhe mi hi mrena. Ja, ju ka pakarcu i mirë. Ka shpejt, a? Me beshtaq ke me sene me infuziona nëmë. Mi, na i shpërloj ti. Zorë të kështu. E pësa su mlo me hi mrena herën e partë e tjerë mishin tines, a? A, shfar gripi këna pos. Edhe së gjukin tines, a? Kipe nuk ka puna tines, a, të gjallë, po... Së kësha qef me dirë kushia këtë pare se gjunadin, nuk i kanë fortranët. Tha shë di ta tjeri, ta shtina, për kemë së mirë dvesh. Bile edhe plonë që në këti këmë shti... Ko e ki ftyre në lahile? Në që? A? Jem ka du me të pështu në mjë dësëve. A, një s'ko gollit vlom ki. Në mjë dësëve me të pështu. Në që fshina. Ha? Kipe baca bi po në herën e parë, ko erë dhe vetë a gjallin e zateta që të gjallin. Tha shku baca bi... Tha të tjerë meshe së gjokë. Qështu tha? Po tjerë rrenshe, jo... Së mujna mi himrena se gripi, jo, se t'ja kujteshe se se di une. A kina mi thonë që ati një pitem që u këtho që trogi. Edhe i ku në kalëzuva, thash më sësi, aja petasim. Jo, valo, aja tha më ka thonë biba, më ka thonë migja biba, dhe vishë marë tini mos nashe. Shirë s'vje marë me tjerë meshe së gjokë tine zmeje. Tërnu në gërbet, na përshqit po në dhim. Pak me shterëm, pak së gjokë, pak speca, verës, pak abudin. Edhe i shtanë të qyrë me në adona, shë, mos me në adona. Lakmi ja o të gjallë, po të sakatejke. Po ty s'du më të nëllë, kur kjo lakmi mërë, pa të sabim? Te i des, valla. A? Te i des. Edhe s'vje morë, hesha? Pse e morë kapushin e bardë, kisha me ditë? A? Kapushin e bardë. Kapushin e bardë e mojë për... Hajtë. Për më mlu. Me mlu morë, në fashën e zezë. Ha, se... Kapushin e bardë me mlu fashën e zezë. Shka me bardë, ta është bardë e zezë qëtu. 2000 euro të rakën e kishe morë. Së mu shme morë nej vishë, adi... S'kish pas. Mëtë, mëtë, a? Nuk kish pas. O. Kish pas dhe leo pa të mjel, e atë leo pa të mjel nuk ka se. Ja, mërë, aja vënohë dhe i të pjekë dhe të se. Ja, me sëna i shkonë, valla, pa barë peshë kishko.
E mora nuk e ku marrë veç për vete, edhe për ty. Jo, pasha zotën. Ty e më du të atërë. Jo, pasha zotën. Tines me e kete tërë, tines me e deshte me hangër. Shka që do është me thonë, hajtë ma shpetë, qëte? A, ki pagu të rakin, më sa bim. Centum cent. Ha? Centum cent. A je sigurt? Ha? A mund është me bo be, se e ki pagu centum cent qëta? Be, me shumë shti me bo për një vishë tash. Ha? Nuk jo vishë të rakus, ja, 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 ja. Martin, se hajtë ku më thonë, pu, a ka dollë. Nashta? Eh, ku të ku më thonë, jo, a ka dollë. Ta këshyrëmi. E de? Mosë të më kopi edhe zemrë. Ja, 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 majtë se ti ditë të dola vera unë. O, bëca bim. O, bëca bim, ka dole, ja, shërë, vish pak. A, ke pagu, a se ke pagu? Se ku pagu? O, e sa? O, hajë, Martin, urdhën. Shaj, e mësafira? Ja, më një shashe jemi. Shpe mësafirë në shpetem, a s'ki shpiti ja? Jo, për vish, dojshë me ditë në abodes, e thujshë e kam pagu. A fa kam pagu, cënë të më cënë. Martin, qa bune? Hade. Qështi? Mirë se jerve. Aje, mirë. Hajde ba, po më qëtë. Këtë vabë e më, bëca bimësht. Që kjo është ajo dhe? Po me keni diti lipi dë pore. A? Lipi bërq, po thash kur vje Martini të gjonësës. Martin, se di shau të thonë kjo po... Kjo po thotë e kam pagu? Unë e kesh mi a lipi poret, e le që isë mi dho ke poret, edhe dhe keqin Martini, që Martini s'di shau dhe ke di shka? Shkoj ti bërë, qëfar kërë fëpil? A? Shkoj një, edhe 100 euro dhe kemi mi mojë. Bërët, ma, qëfar kërë fëpil të përësit të dhërë? Po këtë mi mojë një që të dhërë. Ja, ka një kërë fëpil, sa ura. Vashdo një më hapit. Ja, ja. Gëmë, gëmë. Martin, gëmë në ljozë. Mo, mos ka kështë, mos e pjak. Mo, gëmë. Ti fali, Martin, mos e ti fali. Martin, mo, ja, ja. Sjel, anë, anë. Me e mirë, me e mirë që di vizitre, e ma shetë poshë në zërë. E sa, gjëmë se nuk du me po, me me sujtë. Anë, qërë. Bosh, kanë ki, e sa. E sa, gjëmë se, o përsa. Me pas ditë, si shalom, Martin. Me pas ditë, me pas ditë, si shalom. Mo, mo, mo. Ma e bimë shetë. Mo, mo, mo. Adesu! Ma. Hadi shtu se ma mojë eftiju në mbojnë e bërës para po. Pas kalzun, vakë që shtu t'i kisha fol, kajt. Kajt be t'i kisha fol. Sorbonomi, t'i kisha fol. Isak, qysh be bache edhe t'i për një bik. Pa du t'i kisha lomë, mësh po më gjithë që kja. Hotri jam. Isak. Go, hotri jam. Me mërë t'yre plishni. Gëm, anë, anë, sjell, sjell vlasin shko, ish me sanin ti. Qashtu, ti koritë shumë, ja. Anë, për shysh më ti të hollë e meshë në tu kurita. Për 2.000 evra be e bu, në tëmë këtë farë mas të hotë këtu. Për 2.000, 4.000 t'i kësha dhënë bërës kësha hibis mes për laba vaki. Po përës kësha këllon bërë, qësha këllon? S'kisha be, nuk kisha. E shysh më të akoj këme hollë e vlajë e si i nishën e dimit me hollë e vërës. Shka mëre, koda lëmë mes me posë dhe me posë, qef. Martin, le, ne imi arona, le, hotreja, Martin. Dëgjom, le, s'ka. Mëse kë, s'ka nuk është ti, pak mi u tek tash t'i falë krej. Jo, në thash, vëllë, me pas di që shto pa e forë se kështë. Gëmë, Martin, me pas di që shto, unë jak shafon. Pas ter, pas ter ma falë, shkot. Nëse bon është probleme, se në... Jo, bëshfar, në se s'kakë. Unë e ty t'kam jaranë, mirë, që 500. Që 1000. Që 1500. Që 2000. Po e këm ditë që e burë t'i për. A në bahalal? Unë e një qenë herë, po edhe ju ma bahalal, se me pas ditë që është të si shaharë. Se sinqeresht për jazër. Katë me katë bas, halal e kipimi. Për jazër për mi që zbi, pëses. Eh. Martin, ma e din që shemi, jem shok, edhe nuk jem sa. Ja, në regu, ja. Po jem që në zërë vjetë shok. Unë i kam dy fjallë tash për blomën të. Shëmine për mena atje, ku kemi ne, që shkemi ne, të vëzëm. Ti kry një arani. Për ti shumë respekt. Jo 2000. Apo nalo. Faleminderit shumë. Çe pe parcelë? Për të pasur bip, çose pe parcelë? Ja shkova. Ja, ja pritum ne takim. Haj. Hajde. Martin, faleminderit shumë. Se po fren ashtu se kam ja dy fjalë. Mirë po, shumë faleminderit. Martin, do mua edhe ne, lu. Me sa, me sa se mo. Me sa se lushka. Hajde, faleminderit. O bip shem. Hajde, mirë po, shumë. Zoti fytyrën ta marroft. Shakibe. Ku e ki fytyrën të pshtyna mja dy save? Çe. Ku e ki fytyrën ta pshusha fytyrën, për shën? Çe. Qysh ma mërë eftyre në arsu njerëzve, qysh ma hahet 2000 euro mesh, hahet, mos mi adhon gërbeqarit një rrype. Ty gjallë, me si përzi senet tash për thëmë. Që të senë mos me posë, të senë me posë marak, unë këmë qef, e ha mishin, ma kona. Qysh ma me po e vërë e si hahet 2000 euro mesh, rrotull më të motit mërë. Ani shka mërë qefi, është maj masë Istanbul, ti e din, shë kitash, ha? Qështë bashka kitash, po të bile me do për gjys, mërë basabit. E ka me do për gjys? Me mu, mërë basabit. E ka me do për gjys? Me gërbeqarë, mërë me ja do bile gjysën e pasterë me zdo. Me, me tyja, me tyja, e përbuzi me ty me do. Qështë apë të tamë? Qështë përbuzi? Qërë, që tu e kom krej, që tu, njët e kom post, a po, a hinë e mëzungë në vetë. Po. A po që e kom do, gjysën për ty, gjysën për veti. Hane, hade.
Kush? Hajde. Hajde ta marr gjysën. Aha. Po. Amo. Apo haran shka bon në palatinë, ma morë ftyrën para palatinë, para i sokit. Ha? Sa gjumbuzi bon këtu, sa maslahoti bon. Çetash. Që më set. Shka sot. Që më set, shka sot. Kish mu kan kush për timin. Ty në i goti, ma shumë i shitanës mi orë, era shitanë. Po ti me 8.000 ma e bleve ma ta hongër të mbarkë drejtë. Se me e pagujte, ma stash paguje. Po ti psa vërësi dhe ishte me hongër mishën. Ani shka ma e vërësi, halal ma ka bo. Unë e dija kum lip halalin vetë ka thonë halal të kërpt. A ty se ta ban halal ti... E kry me matë punë më në mo. Ka para ma gjusën e mishën. Po shmare valla, unë e dhekë votën. Pa hongër gjusën e mishën. Kër një ty? Më shorë më vojë s'ka! Edhe po do me hungë në misha? Po pëse? Se më trenu më jonë me përbuz mollin tem. Me paret mi jema fa mollin? Shka të paret tua, paret... Me dhejnë për më të thonë? Po jo, letër mu një jemë s'pagu, ta mërveshë për të thëmë. Që tu mund është me paka përcy për mi me e dekë. Sonë në heqët. A u kuj? Do... Që u hasti stuit? Me shumë stuit? Që u hasti stuit? Unë e këm di që i Martin Pisi. Amo pse... Zën, shka ki të loshe me mu që tos më ka morë menje. Edhe shto e bonë. Ta shdo më thonu në i kesha? E bonë të pa bomen, Martin. Oho! Kos të kësha bonë që shtu? Për 2.000 euro, hej! Për 2.000! Pa me të morë ma shumë, bro, në ty. 4.000 be t'i kësha donë vëshmës me botën këtë farë halako me bre, 5 bre. Ha! Që shpo met ashtu? Që shpo met? Më rrujti të rrujti i briski berberit. Mi shi jemi, po t'i loti. Qika që letëm? Hester! Haram bet kërëf mundi që e këmë bo për ti. Për shka tash mund? Për shka haram mundi? Për haram të kërëf që i këmë gjekë si dhe që në di. Dhe që në di me tonë më lëgjinit. U desh kemi pi këtu. Se ble shprica, ble i lo që më banë në sytë do që të këshim ish nësë për ty. Të ta pjek mishim të të tjerë. Haram të kërëf mundi jem. A një që shë për të tham? Po ti ki me hangër pëse mu haram. Ty dësuj të shërrofshin. Unë gëbë shë për të tham. Më smysh për gjevop me mëllon të tjerë të lëngë në nërgum. A një të. Brejora beti vitën e ashe më stam rrif më hangër me shtë tjerëm. Më stam rrif më hangër me shtë tjerëm. Hajti se ma silë zëti mu rëskin. Marshen. Valla be ma nansë, se unë nuk e di a kona i njerim Kosovë. Qëre botë që të shapjo thëmë, duhet bënë të meqëm, me ditë, jo me mujtë. Me mujtë si ku që kërë qifti Martini si kalli mundet edhe kalli. Po vishë kalli, me qëranë, që që shëma shtrej, e pëtili, e pëtili, e pëtili. Ama ju vetrive botë që po të mjavloni për osi. Ama unë një konë bëni, shkatë bëni, shkatë punoni, punoni me halal me njerës. Pak e fitoni, hane që ato se që e ju kënoqë. Vëllo, juve e nështë e ju duke që e mishë i thotë që e su gjukë që im kënoqë. Ama ju, bre batë, kur t'bi në këshëm, zdi sosëm zëndjungë mi se e di shë këmë bo. Po unë jim sumë, e këmë ka përci temë. Juve botë që pjo thotë më shë bënit se unë, se vëllohi nuk bënë. Së jetë fëtyrë me dojnë sakak. Unë së këmë gollë, unë një e këtërë këmë, ama për juve këmë. Hadë batë ti ta këshyri mishë në alterë. Martin Çeni.